Për cilën Clark, pasimi për Mukjani. Në një sfidë shumë interesante, Prizreni ka mundur Prishtinën me rezultatin 94-91 në përballjen e fundit të javës së 22 të Superligës së basketbollit të Kosovës. Në fillim të ndeshjes, Prishtinasit krijuan epërsi prej 7 pikësh, 8-15, por Prizrenasit u rikthyen shpejt dhe më pas zhvillohet lojë e baraspeshuar dhe në fund me 5 pikë radhazi. E fitojnë këtë çerek 25-22. Vendasit vazhduan me lojë të mirë dhe ngritën përsi në 31-22, që ishte më e larta, por kësaj radhe, kryeqytetasit në fund ngushtuan shifrat, ku pjesa e parë përfundon 40-39. Lojë e barabartë u zhvillua në çerekun e tretë derisa 10 minutësh e i katërt, ishte shumë dramatik. Prishtinasit po fitonin 72-77, por një seri prej 8-0 e vendasve bëri përmbysjen e madhe në 80-77, por bardhë kaltrit nuk u dorëzuan dhe 16 sekonda nga fundi barazuan në 81-81 me Malcolm Armstead, derisa në fund të dy skuadra dështuan nga një aksion, duke bërë që ndeshja të shkojë në vazhdime. Edhe në vazhdime u zhvillua lojë dramatike ku Shahid Davis si mysafirëve shënoi 10 pikë, por Prizreni ishte më i vëmendshëm dhe kësaj radhe nuk lëshoi epërsin duke triumfuar 94-91. Te vendasit u dalluan Urim Zenelaj me 23 pikë 9 kërcime, Ivan Kojlević me 18 pikë 7 asistime dhe Isaiah Kelly me 18 pikë 12 kërcime. Kurse te mysafirët, Shahid Davis kishte 22 pikë 5 asistime dhe Malcolm Armstead 21 pikë. Prizreni është i shtati me 7 fitore 15 humbje, derisa Prishtina treta me 14 fitore e 8 humbje.